A do të shtyhen zgjedhjet? Kryeministri Rama flet për negociatat me opozitën dhe tregon datën e saktë. E ka miratuar dhe presidenti. I pyetur nga gazetarët e pranishëm në konferencën në lidhje me negociatat për shtyrjen e zgjedhjeve, kryeministri Edi Rama mbajti një qëndrim mjaft të prerë. Ai tha se nuk ka negociata për shtyrjen e zgjedhjeve sepse në asnjë moment nuk do të negociohet për shkeljen e kushtetutës. Negociata nuk ka për shtyrjen e zgjedhjeve. Kemi marrëveshje në vitin 2017, por nuk e negociuam dhe rrezikuam që në mënyrën e parë shkeljen e kushtetutës. Këto nuk shtyhen asnjë sekond. Pasi më 23 dhe 30, presidenti zgjodhi datën 30. Zgjedhjet e qershorit do të mbahen në datë 30 dhe në këtë pikë unë nuk kam as pak të drejtë të fantazoj sepse është kushtetuta ajo që përcakton këtë. Unë nuk kam të drejtë të flas në emër të një shumice dhe kjo shumicë nuk e negocion dot shkeljen e kushtetutës, shprehu Rama.